Pa mundur të qëndrot aty të pjesa e bankës. Ja, ka dal aty, Visar Kastrate i parë. Reshjet e mëdha të shiut formuan pusetën e Rizalushta. Prandaj, u dërshit e shtrien drasën e tokë në mënyrë që futbolistët ta kenë më të lehtë të futen e fush. Lojtarët të futen e fush, por ndeshja nuk filloi më njëherë. Kjo sepse gjyqtari Visar Kastrati e shtiu ndeshjen për 7 minuta, pasi në stadion nuk ishte autoambulancë. Kastrati, 7 minuta me vonesë, filloi edhe pjesën e dytë. Kësaj radhe, problemi ishte porta, pasi dikush i kishte prerë lidhësat që mbajnë rjetat e portave. Probleme me porta nuk pati në sfidën tjetër ndërmjet Ferizaj dhe Dugagjinit. Megjithatë, edhe kjo sfidë ndërprej për disa minuta, pasi tifo grupi Uqerit hodhën mjete piroteknike dhe fusha umbulua me tym. Pas tymit, fushën e Ferizaj të mbuloj shiu. Si pasoj e kësaj, u deshqen ndeshja të shtyej derisa të pushon të shiu i madhë. Kjo betej u ndal edhe për herë të tretë, kur Ergon Hyseni psoi një lëndim dhe nga fusha u detyrua të largohet me barel. 10 minuta ku e mori ky moment. Ndërsa në sfidën që e fitoi Ferizaj 2-1 ndaj Dugagjinit, u dhan 17 minuta lojë shtesë.